Pak ditë më parë, Presidenti i Republikës Ilir Meta ju drejtua përmes një shkresë zyrtare Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke i kërkuar informacion në lidhje me vakancat në pozicionet e kryetarëve të bashkive, me qëllim përcaktimin dhe shpalljen e datës së zgjedhjeve të parakohshme të pjesëshme lokale. Në përgjigje në këtij institucioni bëhet me dije se bashkitë pa kryetar janë aktualisht Vora, Dibra dhe Shkodra, ndërsa nuk ka dieni për Lushnjën, Rogozhinën dhe Durrësin, pasi duheshin informuar nga Këshilli i Ministrave. Në lidhje me këtë zhvillim, avokatja Merita Çela Dakovelli sqaron se në nenin numër 61 të ligjit numër 139 për qeverisjen vendore, që daton në vitin 2015, është parashikuar edhe rasti i dorëheqjes së kryebashkiakut, siç ka ndodhur me bashkinë e Durrësit. Ligji 139 të 2015, që është ligji për qeverisjen vendore, neni 61 ka të përcaktuar përfundimin para kohe dhe mënyrën se si përfundon para kohe mandati i kryetarit të bashkisë. Në bashkinë e Durrësit, përfundimi para kohe kryetarit të bashkisë është për shkak të dorëheqjes së zonjës Valbona Sako. Jemi në kushtet kur është krijuar vakanca. Në këtë rast, po kjo dispozit ligjore, pra neni 61 i ligjit 139 të 2015, përcakton që Këshilli Bashkiak i drejtohet në përmjet prefektit Këshillit të Ministrave për të konstatuar vakancën ose për t'i bërë me dije vakancën. Nëse KQZ-ja dhe Këshilli i Ministrave pastaj i drejtohet KQZ-s dhe presidentit. Më duk pak e çuditshme dhe e qëllimshme, se të mendosh që është diçka që e ka ligji dhe ti nuk e zbaton, edhe këto janë organet që duhet ta kishin zbatuar, pra detyrimi ligjor është i Këshillit Bashkiak, i prefektit dhe i Këshillit Ministrave për t'ia çuar vakancën ose për t'ia bërë me dije vakancën KQZ-s dhe presidentit. Do me thënë, janë në paligjshmëri nëse presidentit i kthehet një përgjigje nga KQZ-ja që ishin tre bashki, po unë po të përcaktoj të Durrësit, ligji është njësoj për të gjithë, që nuk ka dieni dhe ne jemi në dieni që vendi kryetares bashkisë nga 2019 është vakant, ka kaluar në për disa duar dhe sot është zonja, që nga 2019, pra jemi në kushte palishmërie, për t'i ardhur në unison edhe disa deklarimeve të më parshme që unë kam bërë, unë nuk arrit do të ta konceptoj këtë lloj palishmërie dhe si zonja mund të kryej pozicionin ose të përfaqësohet si kryetare bashkie, të firmos akte në emër të kryetarit të bashkisë, kur kemi 2 vjet që ky vend është vakant deri në 6 muaj, vetëm nëse do të ishim në 6 mujorin e fundit, pra mund të krijoj vakanca kur zgjedhjet janë mbaron mandati i lishëm, pra 4 vjeçar që e mban kodi zgjedhor dhe ligji i kryetarit të bashkisë dhe 6 muaj përpara mbarimit të këtij mandati krijohet vakanca për shkaqe të ndryshme të parashikuara nga ligji. Në këto raste rolin e kryetarit të bashkisë nëpërmjet zëvendës kryet nëpërmjet zëvendës kryetarit, por që kryetari Këshilli Bashkiak e kryen këtë funksion, pra nuk bëhen zgjedhje të pjesëshme, se është ka nonsens juridik, nuk ka eficiencë dhe gjitha, dhe sigurisht që është parashikuar nga ligji dhe nuk mund ta vëmë në diskutim, por mendoj që këto janë arsyet si ligjvënësi e ka miratuar në këtë formë. Pra vetëm nëse në 6 mujorin e fundit të mbarimit të mandatit krijohet vakanca, vetëm në këto raste mund të ishim në kushtet siç po e kryen në funksionin në kryetaria e bashkisë. Kjo është e jashtëligjshme, shprehet juristja Dursake. Kjo është e jashtëligjshme. Nga pikpamja ligjore, procesi zgjedhor në Durrës duhet të ishte zhvilluar që në vitin 2020, pas dorëheqjes së kryetares Valbona Sako, e cila vu në krye të bashkisë pas zgjedhjeve të 30 qershorit 2019. Nga pikpamja ligjore, Durrësi duhet të ishte në listën e bashkive të cilat duhet të shkonin në zgjedhje të pjesëshme vendore,
që nga i bjen që me, në nëntor, nga dhjetor të 2019-ës është dhëndërheqja nga ish kryetarja e zgjedhur zonja Valbona Sako, i bjen që në maj të 2020-ës, pra duhet ishte shpallur vakanca dhe duhet ishin bërë zgjedhjet. Dhe që vim në vitin 2022, presidenti kërkon në mënyrë ligjore dhe institucionale kërkon shpalljen e vakancave dhe konfirmimin nga KQZ-ja për këto vakanca. Kjo pastaj është, nuk di ç'të them, do me thënë jemi në Europë apo jemi në, nuk di të ketë në një shtetë të dytë që të jetë në kushtet tona. Aktualisht, bashkia e qytetit bregdetar e dyta për nga rëndësia në vend, dritohet nga nënkryetarja Emeriana Sako.